Ministri i Mbrojtjes i Kosovës, Sejup Maqedonci, reagoi për mbledhjen e Këshillit të Sigurisë në Serbi. Ai denoncoi faktin që në të kanë marrë pjesë edhe komandantë të brigadave që trajnuan terroristët e Bajskës. Maqedonci ka thënë se ky takim është thirrur nga Vučić, dy ditë pasi kryeministri Kurti denoncoi provokimet e njësive të specializuara të Serbisë në afërsi të kufirit me Kosovën. Gjithashtu, vjen vetëm një ditë pasi ndihmës sekretari amerikan James O'Brien tha se janë duke monitoruar lëvizjet e ushtrisë serbe pranë kufirit me Kosovën dhe se përdorimi i forcës do të ishte i papranueshëm. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka përdorur si pretekst të thirrjes së kësaj mbledhje sulmin terrorist në Moskë, por ajo çfarë është shqetësuese në përbërjen e këtij këshilli është prezenca e komandantit të brigadës 63 të parashutistëve dhe brigadës 72 të operacioneve speciale, formacione ushtarake këto që dyshohet që kanë realizuar përgatitjen dhe trajnimin e qindra antarëve të organizatës terroriste Mbrojtja Civile, Brigada e Veriut, e të cilët më pas morën pjesë në sulmin terrorist të 24 shtatorit në fshati Mbajskët të Zveçanit, njofton ministri Kosovës.